ai ka kaluar pjesën e artë karierës së tij si futbollist në Itali edhe prej vitesh në fakt edhe jeton atje përtej Adriatikut, por megjithatë shpesh e kemi në udhime drejt Tiranës ku nuk ndahet dot pasi gjithmonë ka patur edhe angazhime të tjera të vjetra dhe të reja që janë lidhur gjithmonë me Tiranën. Por flasim për ish futbollistin Erjon Bogdan, i cili unë ju a prezantova edhe pak më parë do ta kishim në studio, i cili është në ish sulmuesi më i komentuar i kombëtarës tonë shqiptare dhe jo për pak arsye. Në vitin 2013 ai në fakt lajmëroi tërheqjen e tij zyrtare nga kombëtarja duke mbyllur kështu një epok legjendare me 18 gola në 74 paraqitje. Bogdani ka qenë lojtari i kombëtarës shqiptare për plot 19 vite në fakt, edhe kujtojmë këtu që për herë të parë debutimin e tij e ka patur në vitin 1996, ndërkohë që më pas ka qenë golashënuesi më i mirë rreth vitit 2011, ai u shpall si golashënuesi më i mirë i pari në fakt i shpallur i të gjitha kohërave të kombëtarës dhe ndërkohë në drejtimin e Gianni De Biasit qëndroi edhe 2 vite, por më pas ai përfaqësoi U19-ën. Ka bërë disa lëvizje sportive, 4 vjetra dhe 4 reja, të gjitha këto, Erjon Bogdani do të na rrëfej këtë mëngjes, që sigur që zgjimet nuk i ka fare problem se të gjithë ata cilët janë rritur me frymë sportive dhe me edukat sportive, sigur që zgjohen. Herët, mirëmëngjes dhe mirë se na erdhët. Mirëmëngjes dhe faleminderit për ftesën. Mirëmëngjes, kënaqësi. Kënaqësi gjithmonë. Tani kur ftesat vjen nga Wake Up, ti e ke problem zgjimin, se ke problem zgjimin, nuk diskutohet kjo punë. Ja, nuk diskutohet. Tani e pe vetën sa Erik e qenta ato fotot kur profliste ori. E mbaje mend? E vërtet e mbaj mend, nuk diskutohet. Megjithatë, prandaj ndonjëherë, jo ndonjëherë, por shpesh herë bëj edhe sport ose bëjmë vrap që shpresojmë që ngjelmi akoma të rinj. Dhe mirë bën. Edhe pse koha kalon. Koha punon. Je bën shumë mirë. Tani ata që të ndjekin ty edhe pas varjes së atleteve në Gozhd, ata që i din mirë hapat e tu, pyesin kësaj radhe, ç'ne Erjon Bogdani në Shqipëri? Atëherë kujt i dedikohet kjo vizit? Jo, kjo vizit nuk diskutohet, domethënë i dedikohet edhe kombëtarëve shqiptar, për arsye se falenderoj edhe federatën për ftesën që më bëri për të parë ndeshjen me Francën, por siç e tha edhe Ori më parë, je golashënuesi legjendar, po. Po, edhe siç e tha edhe Ori më parë, vi domethënë Tiranë për arsye se kam edhe shumë miq, kam edhe punët e mia dhe fatikisht është kënaqësi që takoj edhe shumë miq dhe takohem me familjen. Besoj ke fenë edhe për ne. Futemi në të kthesë patjetër. Përderisa një kafe ngjese e la këtu me ne, kështu që besoj që na konsideron me të drejtë. Ndërkohë, ti je një ish futbollist në karrierë, edhe sigurisht merr ofertat një pas njësh, po na trego pak rreth gjitha ofertave të fundit që ke patur. Atëherë është e vërtetë, unë përpara një viti kam qenë pjesë e kombëtarës së trajnerit U19 me kombëtarin shqiptar dhe mbas kësaj eksperiencë qëndroj në Itali, kam parë shumë ndeshje, jam takuar me shumë presidenta, megjithatë jam në pritje të një oferte që të jetë sa më e mirë për mua, jo në termin ekonomik, por arsyesë se jam mjaftueshëm me. Jam trajner i ri dhe si trajner i ri kam qejf të bëj eksperiencën time dhe pastaj shpresoj që. Domethënë, synimi nuk janë paratë ose le të themi shifrat në kontratë, jo, se sa është eksperjenca që ti do të kesh edhe ajo çfarë do të japësh dhe të marrësh. Po, është e vërtetë, jet një kontekst domethënë i mirë për një si një trajner i ri që jam unë që të më japi mundësinë domethënë që të trajnoj, të jap edhe atë eksperiencën time që kam pasur si futbollist, ta shfrytëzoj si trajner. Mm-hmm. Si trajner, kush është objektivi që ti ke vendosur vetes në këtë sfidë të re, le të themi? Jo dhe aq pokil, me qënëse e konsiderojnë të re. Ku do të mbërish? Ku është e vetën? Shë si trajnerë kombëtares për shumë? Si trajnerë kombëtares mbase, fatikisht synimi atje është nuk diskutohet, sepse flas për kombëtaren, sepse edhe kur e kam filluar si futbollist, po flas si futbollist. Ëndra, çdo futbollisti është që të lozi me një skuadër sa më të mirë dhe nuk diskutohet domethënë që të lozi me ekipin kombëtar, sepse ekipi kombëtar për çdo sportist është maja. Edhe fatikisht dhe nuk diskutohet që edhe synimi im si trajneri është që
të bëj trajnerin në një skuadrë të mirë, po normalisht mund të pretendoj edhe që të jem edhe trajneri i ekipit kombëtar. Që është sfidë më vete, ama, dihet që gjërat më dha nisen dal nga dal. Edhe profesionistët më të mëdhenj në fusha ndryshme kanë nisur nga dal nga dal hapa sapi, sa më i vogël dhe i sigurt aq më mirë hapi. Si trajneri u 19, si ishte e gjitha si eksperiencë? Më thënë të dha atë sigurinë që po, është kjo gjë që dua. Atëherë është eksperiencë, ishte eksperiencë pozitive. Dhe pse të më thënë flas për eksperiencën pozitive, unë ndesha edhe me skuadra shumë të forta, për arsye se Për 2 vjet kisha në grup edhe Ukrainën dhe Norvegjin, ku mbase për ndonjërin mund thoshte që çfarë është Ukraina ose çfarë është Norvegjia. Mm-hmm. Faktikisht edhe koha tregoi që Ukraina edhe pse na mundi në Tiranë me rezultatin 1-0 u shpall kampion e botës, pra kishte ishte një skuadër me eksperiencë, një skuadër ku edhe pse lojtarët e rinj u luanin nëpër skuadrat e para, domethënë ishin lojtarë shumë të mirë dhe tregoi edhe në kampionatin botëror ku ngreti kupën e kampionatit botëror. Flas edhe për Norvegjinë ku faktikisht Norvegjia kishte lojtarë shumë të mirë dhe pse domethënë lojtarë të U19-s, po lojtarë të afirmuar nëpër skuadrat e para dhe një nga ato lojtarët që na ndëshkoi ose na bëri edhe gola neve, tani është lojtari i Salzburgut që është golshënuesi më i mirë i Champions League-s dhe është një lojtar që është në fokusin e shumë skuadrave siç është Real, Juventus apo Manchesteri dhe vlera e kartonit i ka shkuar rreth 110 milionë euro. Pra flasim domethënë edhe për skuadrë, duhet kemi parasysh që kur flasim për futbollin duhet të shikojmë dhe me çfarë skuadrash lozim dhe me çfarë lojtarësh kemi ne. Mundësisht kemi ne aktuale. Të gjitha rrethana, të gjithë potencialin, le të themi tu edhe të kundërshtarit. Duhet një analizë për futbollin, duhet të jetë një analizë e holl dhe të detajuar, pasojse edhe për futbollin flasin pothuajse të gjithë, flasin shumë vetë. Edhe tifozët janë analistët edhe kritikët nga ndonjëherë më të fortë që ka futbolli. Është e vërtetë. Jo, flasin gjithë, unë kam provuar vetë, domethënë si futbollist. Kanë gjithë nga një mendim në përgjithësi. Po mbi gjitha për sportin ku ka dhe pasion brenda që i shtyn kohën shumë. Flas dhe për gjithë njerëzit, po edhe për gazetarët përgjithësi, sepse unë kam kujdo e hedhim shigjetën sot. Jo, flas për gazetarët sepse flas edhe për eksperiencën time që kam pasur si futbollist. Dhe po ju them domethënë edhe një gjë të shkurtër, kur luaja futboll domethënë ndeshje me Sienën, kisha një ndeshje kundër Milanit. Milani ishte një skuadër shumë e mirë, skuadër është, po s'është më njësoj. Jo, tani jo, po më para të skuadër kampione Champions League, skuadër me emër të madh që luan Kaká, Shevchenko, Lushin dhe na mundi në shtëpi me rezultatin 13-0. Dhe të nesërmen u zgjova mjes si jam zgjuar dhe sot domethënë, por para se dije këtu e lexova gazetën dhe pash domethënë notën negative Bogdani me doptin fush dhe më kishin bërë komentet, më kishin masakruar, nuk ka si të vërbëni, megjithatë jam mësuar. Me një panoramim të përgjithshëm çfarë mund të kesh bërë ti edhe ku ke patur mundësi gazetarët tanë top çelësi kanë bërë punën këtë periudhë, mirë? Jo, nuk jo. E kemi mata? Jo, flas domethënë në përgjithësi, nuk diskutohet domethënë që mirë, megjithatë e nisim më shumë nga Italia. Po, nga Italia se mbarova sepse do thoja që javën tjetër domethënë thoshin lojtar nuk është në formë, lojtari dobët për momentin këto, kurse javës tjetër mbas 5 ditësh ishte i shkëlqyer. Luajtë kundër Palermës, bëra 3 gola dhe më thanë domethënë lojtari i shkëlqyer në formë fizike shumë mirë. Do të mbash vendin e punës. Duhet të jemi edhe realist domethënë kundër çfarë skuadër lozim edhe si e kemi edhe të kujdesur. E me që se jemi në këtë kontekstin sportiv, ti i ke patur të dyja eksperiencat, e ke shkelur me këmë, si me thënë, fushën edhe në Shqipëri, edhe në Itali. Çfarë do bëje si krahasimi disë të dyjave, në të mira dhe në të këqija? Jo, në krahasim nuk diskutohet më thënë që Italia është maja futbolit. Italia është maja futbolit, po flasim edhe për skuadrat, normalisht edhe për trajnerët, sepse edhe trajnerët e tyre, domethënë flas domethënë për Ancelotin, Conte-n apo dhe Sarri ne kanë treguar veten jo vetëm në kampionatin italian, por edhe jashtë kampionatit italian, siç është Premier Liga që tani për momentin është një nga kampionatet më të forta. Megjithatë, tashi futbolli edhe italian po ka
ka kaluar atë fazën tranzitore që ka pasur pak më parë dhe tani domethënë është ringritur siç e tregon dhe niveli kombëtar italian ku 10 ndeshje i ka bërë të 10 fitore dhe ka 30 pikë. Flas domethënë për futbollin që është këtu në Shqipëri, duhet jemi pak të kujdesshëm, duhet të shikojmë domethënë edhe si sillet domethënë dhe bota jashtë domethënë me anë të edhe stërvitjeve, por duhet jemi shumë kujdesshëm për arsye se këtu në me atë që kam kuptuar në Shqipëri duhen të gjithë gjërat domethënë sa më shpejt dhe sa më mirë, sa më pak punë. Ku faktikisht në futboll është shumë e vështirë për arsye se duhet jemi me këmbë tokë, duhet të ecim domethënë që të kemi rezultate të mira, duhet të ketë dhe një kohë domethënë relativisht të gjatë për të arritur këto rezultate të mira. Meqense minutat i ikin shumë shpejt në këtë program, është e çuditshme 3 orë program dhe ikin shumë shpejt. Lajmi i parë nëpër portale ka qenë rinovimi i kontratës Edi Rejas, do të jetë edhe për 4 vite në krye të kombëtares. E prisje, e doje, kishe mendim tjetër si do zhdukur performansa e Rejas? Atëherë, performansa e Rejas do thoja që faktikisht e mori ekipin kombëtar në një moment vështirë. Në një moment vështirë dhe faktikisht kishte filluar dhe sezoni. Dhe nuk ishte lehtë të njihte dhe lojtarët që luanin me kombëtaren shqiptare dhe e kishte shumë vështirë. Megjithatë, po ta shikojmë domethënë dhe curinë e këtij edicioni, faktikisht ka gabuar vetëm ndeshjen me Andorën ku ekipi kombëtar barazoi me rezultatin 2-2, kurse ndeshjet e tjera i ka zhvilluar ndeshje shumë të mira, i ka fituar dhe faktikisht edhe ndeshjen me Turqin ku faktikisht ne e humbëm, ekipi kombëtar zhvilloi një ndeshje shumë të mirë. Kishte raste për të shënuar, por siç e ka dhe futbolli, që futbolli është lojë gabimeve, posuam një gol në minutat e fundit dhe humbëm ndeshjen. Megjithatë do thoja që faktikisht simpatizoj edhe trajnerin Ria sepse kam luajtur edhe kundër ku ka qenë trajneri i Napolit apo Atalantës dhe mendoj që është e vërtetë që barazimi me Andorën ishte i papritur sepse gjithë kërkonin fitore. Megjithatë u them domethënë që edhe lojtarët sepse kemi shumë lojtarë që lozin edhe në për kampionate shumë të mira, duhet të kenë dhe ato përgjegjësitë veta sepse trajneri domethënë me intervistën ishte tregoi domethënë që i mori vetë për sipër, por un flas domethënë që edhe lojtarët kanë këtë do doje ta ndryshoje le të themi te kombëtarja. Domethënë përgjegjësinë dhe mënyrën se si dhe lojtarët duhet ta ndjejnë edhe ta konceptojnë. Po, sepse flasim gjithmonë për trajnerin, por është trajneri që nuk është vetë trajneri, janë dhe lojtarë që duhet ndonjëherë duhet t'japin më shumë. Un kam dhe eksperiencën time si edhe ish lojtar që kam qenë dhe faktikisht është e vërtetë ndonjëherë mundohet një lojtar të japi maksimumin, por ka ato periudhat e veta ose oscilacionet e formës, domethënë që nuk mund të jetë domethënë një vit për herë në formë. Ka dhe domethënë javë që mund të japi më shumë ose mund të japi më pak varet. Pa diskutim. Si çdo njeri në çdo fushë të jetës. Erion, stadiumi i ri i Albania si të duk dhe sa kishte erdhi ose a patë nostalgji kur shkova atje dhe në fakt nuk ishte asgjë nga i stadium ku ti ke luajtur shumë. Jo, është Air Albania si stadium ishte stadium domethënë i niveleve europiane. Nuk diskutohet, por pa. Kur hyrën në atë stadium direkt domethënë më kapi nostalgjia për stadiumin e vjetër që ka qenë Qemërstafa, për arsye se kam edhe jam rritur te stadiumi i vjetër Qemërstafa, kam qenë në përgumullimet e moshave kur kam luajtur me Partizanin, kur kam bërë golat me kombëtaren dhe faktikisht shumë kujtime. Dhe edhe pse luanim kundër Francës, domethënë direkt mendova domethënë edhe golin që kam bërë kundër Francës në stadiumin që Mustafa, golin me Portugalin, merdhën ca gola, golin me Kipër, merdhën ca gola domethënë në mendje. Megjithatë, prapë domethënë e mlodha, mas 5 minutave që mlodha pak veten sepse thash domethënë ka ardhur koha për një stadium të pa diskutim. Të tillë ka ardhur koha për shembull që kombëtarja. A të vjen keq që nuk do luash edhe ndonjë gol tjetër ta kesh edhe te ky stadium i ri? Jo, apo bëjmë ndonjë misore. Jo, diskutohet domethënë që më vjen keq që nuk luaj që të bëj edhe një gol, po vetëm se forma fizike nuk është. Sa stadiume të mira kanë luajtur unë thuaj. Gjera për një copë Real Albania. Vetëm më mirë ti shikoj ndeshjet nga tribuna. Nga tribuna sesa të luaj edhe në fishkëllë ndeshje me këtë formë që kam. Ja ca gjë që s'harrohen. Ju më gjanë falënderoj shumë që ishe këtu me ne. Ju falënderoj juve. Nice.